Aty na kanë ardhë një numër shumë i madh i ushtarëve prej Amerikës dhe Evropës, të cilët ardhshin në Tiranë dhe më pas i birnin në Helshan, aty bunin një natë dhe nesër prama aty shkonin për kufi. Drejtë me thanë aty Edhe ishna i gëzushëm që po vinë, mirë po çdo herë kemi kajt tu i përcjell ata të ri, ishte numër i madh i të rive të cilin kishin ardhë pej Amerike, pej Evropës, për atë që e cekën edhe më herët që kongët e Arif Vladit e kësajna Shkurte Fejzës e tjera, për çdo ditë i lëshonin ato kongët në spitale dhe ishte një frymëzim i gjithë aty të rive që me shku në luftë.